Nita zbulon se Jacqueline i ka dërguar voice message. Nita dhe Jacqueline janë përplasur me njëra tjetrën prej vizitës së kësaj të fundit në Serbi. Jacqueline ka quajtur Nitën pseu këngëtare, cila kjo e fundit e konsideroi marrëzi veprimet të saj. Në pas kësaj deklarate, Nita shprehet sërish. Ajo ka zbuluar se Jacqueline ka dërguar shumë voice message plot agresivitet dhe frustrim. Këngëtarja nga Kosova tha se nuk e shet arsyeshme të merret sërish me të pasi mesazhin e vërtetë mori nga shumë shqiptar. Duket se përplasjet e tyre nuk kanë me u ndal edhe në vazhdim, por të shohim nëse Nita do dojtë të zbuloj këto mesazhe dhe t'i bëja të publike.